أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلنرحم الله تبارك وتعالى يدرغم صلوات والسلام على متدارشر تون محمد صلى الله عليه وسلم تندروا على غزر الموت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لوسم الله جل وعلا تشكو تاكيميوني تيتبري ويبرا بتون أتميرا të cilat veprat mira do të na ndihmojnë nesër në takimin tonë me Allahun fuqiplot. E kemi me radh kapitullin El Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Të cilën kapitull apo sure e lexuam në rekatin e dytë të namazit të akşamit. Kjo sure i ka 6 ajete. Është po ashtu në mesin atyre sureve të cilat kanë zbrit në Mekë. Allahu te baraka wa taala e fillon këtë sure me një imperativ, me një urdhër. Kull, thuaj, o Muhammed. Para se të marim ajetin e parë, me lejoni të përmendi disa informata me rëndësi që kanë të bëjnë në përgjithësi me surën Kafirun. Tahir ibn Ashur, rahimahullah, kur flet për këtë sure, thotë se dietarët islam sikur Imam Zamakhshariu në tefsirin e tij El Kashaf, pastaj Jalaluddin As-Suyuti në librin e tij El Itqan tefsir po ashtu surën Kafirun edhe surën Kul Huwallahu Ahad i kanë cilësu si dy sure të qiltërta të cilat përmbajnë në vete çdo distancim prej shirkut edhe idhujtarisë edhe idhujve. Do të thotë surja Kul ya ayyuhal kafirun edhe Kul huwallahu ahad janë dy sure të cilat përmbajnë në vete tër distancimin prej çdo lloj shirku, prej çdo lloj idhulli dhe idhujtarie. Pasaj thot Tahir ibn Ashur, ka prej ulemave që këtë sure e kanë quajtur surja e sinqeritetit. Pasaj vazhdon Tahir ibn Ashur thot Sheikh Saadi rahimahullah në tefsirin e tij, këtë sure e quan surja e ibadetit, kapitina e adhurimit. Për arsye se ju e dini pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam zakonisht kur e ka fal namazin e sunetit sabahut, në recitatin e parë mas Fatihas e ka knu Kul ya ayyuhal kafirun, në recitatin e dytë mas Fatihas e ka knu Kul huwallahu ahad. Po ashtu pejgamberi alaihi wasallam kur e ka fal namazin e fundit ditor, namazi i fundit ditor është namazi i vitrit, në recitatin e parë ka knu surën A'la, subhisma rabbikal a'la. Në recitatin e dytë vitrit e ka knu Kul ya ayyuhal kafirun. Në recitatin e tretë e ka knu Kul huwallahu ahad. Pse ky alim prej ulemave, prej dietarëve, prej imamëve të kaluar Allahu mëshiroj, pse ka quajtur këtë sure dhe zbashku me të dhe ikhlasin surja e adhurimit ibadetit? Për arsye se pejgamberi a.s. brenda 24 orëve e ka fillu ditën me këto dy sure dhe e ka përfundu ditën me këto dy sure. Sa kanë rëndësi të madhe këto për jetën e besimtarit? Kanë rëndësi jashtëzakonisht të madhe. Pse? Se muslimani në momentin kur zgjohet në mëngjes, ende nuk ka lindur dielli për me fal namazin e sabahit, ai hala po e fal namazin farz, duke e falur mënyrë individuale sunetin, ai praktikisht edhe në mënyrë deklarative e konfirmon, e vërteton besën që ja ka jap Allahu Dhul Gjelal, e konfirmon tauhidin, e konfirmon njëshmërinë ndaj krijuesit, e vërteton fjalën la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Po nëse ka jetë edhe mbrin deri sa të perëndon dielli dhe vjen nata, ai e përmbyll ditën, namazi i vitrit, sikur ka thënë pejgamberi alayhis salam, është namazi
kapaku i namazeve. Kur të falet namazi i vitrit, është dhvu kapaku mbi namazet, s'ka mu namaz tjetër. Pejgamberi alayhissalam edhe kur ka fal namazin e vitrit, ka dasht edhe njëre me konfirmu besën ndaj adhurimit, ndaj Allahut një, me vërtetu robrin ndaj Allahut dhe fjallët e fundit prej kësaj dunjaje, me qenë kulja e juhel kafirun edhe kul hu Allahu ahad. Jo vetëm kaq, pejgamberi alayhissalam në mesin e lutjeve të gjumit, ju dini pejgamberi alayhissalam na ka mësuar kur bim me fjet, gjumi i ka disa etika, jo në disa norma edukative që islami na ka mësuar para se me ra me fjet. Preferohet me ra me fjet me avdes. Kur afrohemi tek shtrati, pejgamberi alayhissalam ka thonë ulu në shtrat, shtri këmbët, ti e ulur, i kishtri këmbët, dhe qiti dy durt para teje, edhe fry durt, ose pështy, as nuk është pështym, as nuk është frym, mes frymës dhe pështymës, edhe lexoje kulhu Allahun felekin nasin, pastaj fërkoje krejt si përfaqen e trupit, prej kokës, krejt, këmbët, mrapa, për para, e herën e dytë prap ngriti durt, lexoje kulhu Allahun felekin nasin, prap fërkoje krejt trupin tri herë, dhe pastaj pejgamberi na ka mësu kur të shtrihemi ka preferu dhe ai vetë ka praktiku me ushtri në krahun e djath, spa kur të ty bën përpjekje me ushtri në krahun e djath, kur të zënë gjubi pastaj ti ki mundësi me kenë në një formë tjetër. Pejgamberi ka ndalu me flejtë në barkë. Pejgamberi alayhissalam ka thonë mos flani në barkë se shejtani flan. Është fjala ti pa të kap gjumi, se nëse të ka kap gjumi edhe të ka dal gjumi edhe ke gjetë veten të shtrim në barkë, ti nuk ke gjuna. Se njeri kur është duke fjet, lapsi nuk shkrun, s'ka gjuna. Kur je kthy në anën apo në krahun e djathtë, tash është momenti me i thonë lutjet e gjumit. Kul vallahi felekin nasin nga tri ere e ke fërku trupin, bukur shumë. Tani janë lutjet që na ka mësuar pejgamberi, prej atyre lutjeve. Thot pejgamberi alayhissalam, kush e lexon ajetin e Kursis, duan e të spive. Deri në mëngjes është i mbrojtur prej shejtanit. Nëse dek atnat e ka qenë i sinqert e ka xhennetin. Hadith i vërtet. Mas kësaj lutje pejgamberi na ka mësuar me i lexu dy ajetet e fundit të surës Bekare. Amanur rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Mas kësaj pejgamberi na ka mësuar me i thonë do dua e keni mbrojën e muslimanit, është mirë bën me i lexu, dhe nëse në 10 nat kimi i lexu ato dua, mas 10 natve kimi mësu gadal gadal përmend çato dua. Në mesin e lutjeve, në fund, disa lutje, në fund pejgamberi lutja e tij e fundit nga lutjet e gjumit ka qenë Qul ya ayyuhal kafirun, kjo sure. Subhanallah. Pse ka qenë kjo e fundit? Mas kësaj mo pejgamberi nuk ka bëu dua. Allahumma qini adhabak yawma tab'ath ibadak, ato lutjet e gjumit këtë rregull. Emramta lutje ka qenë surja Qul ya ayyuhal kafirun. Pse? Se pejgamberi alayhissalam na ka mësuar që nëse ti zbashku me mua e ke natën e fundit në këtë dunja, kira me fjetë dhe mos s'ki me uzgju i gjallë, atëherë fjalet e fundit ti i ke thonë në dunja, ato fjalë jonë fjalë të cilat e vërtetojnë, e konfirmojnë robrin ndaj Allahut të baraka wa ta'ala. Disa prej ulemave, si kur e përmend Tahir ibn Ashur, Fejruz Abadi, e ka qujtë këtë sure Suratul Din, surja e fesë islame. Krejt feja islame është në këtë sure. Objektivi, esenca e thirrjes islame është në këtë sure. Prandaj do të thotë, kjo është një sure shumë e rëndësishme, e që besoj
që nuk është asë njoni për juve këtu në gjami e që nuk e din këtë sure. Unë s'kisha po shef që ta është dikush për juve me ngrit dorën edhe me thonë hoqën e nuk e di këta. Gjasht ajete, mos me i dit, nuk bërë. Kjo është një sure shumë e madhe që të vinë ty edhe mu. Në Kur'anin famlart i kemi 5 sure në mesin e, sa sure i ka Kur'ani? Kush e din shpejt përgjigjen e sakt? 114. Tamam puna mos me i dit që da. Lazen, këto informata zbën një musliman mos me i dit. Sa sure i ka Kur'ani, që i ka 114, këto zbën mos me i dit muslimani. Ti po din me bo update, ti po din me shkarku, me ngarku, me forvardu, me bo. A i ki mësu këto? Pse i mësove këto? Pse i ki mësu? Mos me dit, sa sure i ka Kur'ani, kjo s'falet. Zbën këto mos me dit. Për i 114 sureve të Kur'anit, 5 sure fillojnë me fjalën kul. 4 i dini ju të krejt. Kul ja e juhel kafirun. Kul hua Allahu ahad. Kul e udhu bi rabbil falak. Kul e udhu bi rabbil nas. Kush e din të festën? Suratul Jin. Allahu është problemet. Kul uhia. Surja Jin fillon. Thon ulemaja. Shani qëfar ulemaj kemi pasna? A dini cilë o belaja jonë? Belaja e jemja dhe juja në qëtë zëmona. A dini cilë o belaja jonë? Belaja e këti zëmoni është se njerëzit teknologjia i ka bo ignoranta me u largu prej dijes. Sot njerëzit kreti shvizojnë rjetet sociale. Facebooku është më i njohur tek ne, po është Twitteri dhe Instagrami, po janë tek ne pak më pak të njohura, po në botën e perëndimit kanë këto rrjete sociale të fuqishme, të ne Facebooku. Një pjesë e madhe e njerëzve që shfrytëzojnë, kjo s'po thon për ju, flas për ze. Një pjesë e madhe e njerëzve që shfrytëzojnë Facebookun e shfrytëzojnë për intriga, për selfie. Me bo selfie. Me qitë vete. Me këqyrë filoni ku o kone, ku së kone. Ndiva promi shkonë një zjafet, hajde të këqyrë në Facebook, a mos i kanë qitë fotografijat. E me këqyrë qa ka pas vesh? Ha? Dëmëton, kjo një. E dyta, e keni pa sporti, në përgjësi. E keni pa qka po ju bën sporti njerëzve. Sportin islam është i liju. Pejgamberi alislam ka porosit, ka thonë, mësoja unë i fëmijëve të juj notin, me dit me notu sport. Kalorimin, me dit me igra kalit, se në atë ko kali o konë tank, po kali o konë edhe mjetë transporti, se s'ka pas vetura. Mësoja unë i fëmijëve të juj shigjetën, me dit në shej, vrapin, dhe çdo sport që nuk ka ndonjë haram, brenda ati sporti, apo që provokon haram o halal. Sot sporti e ka marrë rolin e fes. Njerëzit i bojnë ibadet sportit. E i kini pa këta komentator, kur të filan me lujt klasiko, thot 400 milion njerëzi unë të e pa. Po ku për dimë rëndi që unë 400 milion? Pse për jaranë si shtu vesh? Pse? 400 milion njerë sonë të jonë të e pa klasikon. A se kini pa? A i kini ndi? Do më thonë, efekti, ndikimi i sportit, futbolit, basketbolit, ajo, ka hi, ka hi në shpia tona, ka hi në shoqëri, sporti ka prodhu bastorët, kumorën, subhanallah, adin i qinë bastore, se bastorët nuk jonë sot të na të mshefta, po jo në shqiqare. Po shoh njerë si po i shoh ditë gjymoja dhe mbastore. A priori unë nuk du të me mëndu ketë se ajë po lunë. Po kur po ja shoh edhe ato gazetat, edhe ato që apo di unë që ka janë hartat, etiketat, atëhere unë e mo nuk po mëj me mëndu mirë për atë njeri. Qërë hozën e nuk lujshë, mësë 2 euro ishti. Ajë iblisi me këtë punë fillanë. Iblisi kërkuj nuk i ka thonë shtini 20.000 euro.
Ka ushtini 2 euro. E ka dal, ka dal, ka dal, ka dal, se iblisi e ka një strategji. Që Allahu na tregon në Kur'an, iblisi ja zbukuron të keqen robit. Marifeti i iblisit është punën e keqe mi abot të bukur robit. Kjo puna iblisit. E kur iblisi ja zbukuron të keqen robit, atëre robi dashërohet mas asaj të keqe, atëre çka peti ato më ish? S'mundesh. Prandaj vëllazën, beleja e kohës tonë, cila është, është se njerëzit në përmjet teknologjisë, teknologjia moderne është shumë e mirë, nësa ajo është në shërbim të njeriu të të fesë të shkencës. Po njerëzit sot janë mbetë ignoranta. Kretë të e thash për me tërgu vlerën e madhe dijes. Që qëni qëfar ulema i kemi pas. Alhamdulillah, kemi hala ulema. Kanë thonë ulemaja, 5 sure, që qëni qëfar analiza kanë bo, 5 sure në Kur'an fillojnë me fjallën kull që është imperativ, urdhër, thuaj, urdhër. 3 sure, do vëllon 3 sure, kul ja juhel kafirun, kul hu Allahu ahad, edhe surja gjin, kul uhje, këto 3 sure, këto 3 urdhërat, janë urdhra që Allahu e urdhron pejgamberin me e kumtu dhe me e përhap fin. El amr bit të blidh. Ndërsa, 2 surët e fundit, Feleki dhe Nasi, që fillojnë me urdhër, janë surët që kanë fillu në njërë urdhërore, por me mbrojt robi vetën prej të keqës insonit edhe të shejtanit. Në tonë, këto bukuri, këto delikatesa nëse mui me thonë, na i kanë siel neve, na i kanë sërfu, na i kanë sërfu ulemaja. Edhe këto sende shumë të ima për me e kuptu Kur'anin, për me u knaqë me Kur'anin tonë. E që nuk po knaqëmi. Allahu na udhëzoft, insha Allah. Kul ja e juhel kafirun. Ajeti par, Allahu Dhul Gjilal e urdhëron pejgamberin dhe i thotë, thuaj o Muhammed, o ju pa besimtar, o ju qafira, o ju mohues. Shqyqonit. Koha jon, bala faqohet me shumë rreziqe. Ju muslimant, këtu dhe gjithandej, sfidoheni prej shumë projekteve të rrezikshme. Një prej aty në rreziqeve, që sot po e atakon botën, e në veçanti botën islame, është përpjekja e grupeve qarqeve të caktume me ndryshu terminologjin e Kur'anit dhe të sunetit Muhammedit Aisam. Përpjekja me ndryshu terminologjin e Kur'anit edhe të sunetit. Hajde ta thjeshtoj edhe pak ma thjesht. Një luft që muslimanve me ja ndryshu me gjen. Jo me gjen që shka thonë Kurani pejgamberi, po na dojmë me bo një meqë tjetër. E Allahu Dhul Gjelal, në Kurani i lavdran ata që e ruin me gjen e Allahut. Wal hafidhuna li hududillah. Thotë Allahu Dhul Gjelal, kër i përmend virtytet e besimtarve, thotë prej virtyteve dhe cilësive të besimtarve, sa ata i ruin kufit e Allahut. Kufit e Allahut jonë halali dhe harami. Sot disa njerës, dojnë muslimant me imsu mos me i thonë qafirit qafir. Ja, mos i thuj qafir. Ashpër është ke. Ekstrem është ke. Mirë, Allahu Dhul Gjelal, njerëzit në Kur'an i kanë da mu'minun, besimtar, edhe kufar, muhus. Une për i thirit që ka thirë Allah. Ja, kjo është fanatik lëk. Shme dhirë. Pak dy qështë ndryshe. Qështë ndryshe? Allahu Dhul Gjelal, një surën Kur'an, Allahu kësaj surja ka dhu emnin, surja kafirun. Mos i thuj qafir, po, e pëse mos mi thonë, pa dy qështë diskriminim. E po qështë mi thonë, pa thuj tjetëri. Kjo shumë në zikshme. Në gjoni, nuk o këtu problemi, a bon mi thonë tjetëri, a bon mi thonë tjetëri, a ti thonë qafir. Nuk o këtu problemi. Nuk ka problem me shmjandru emnin. Sa ata nuk dojnë mjandru emnin vetëm. Sa ata nuk knaqen edhe nuk ndalen vetëm të ndrimi emnin. Po problemi u ma thellë. Nuk ka problemi pse ti një qafirit i thush tjetri. Kjo nuk ka problem. Po adin ku ka problemi?
Problemi është pikrisht të shkaku pse ka zbrit kjo sure. Pse ka zbrit kjo sure? Dëgjoni pse ka zbrit kjo sure. Pejgamberi u konë të e botë tavaf qabën. Sallallahu aleyhi wa sallam. I ka ardhë Velid ibn el-Mughire me një tërka të tjerë prej Paris të Mekës, i kanë thonë. Po i bojmë ibadet zotit tëndë një vjetë, boni ibadet idhujve tonë një vjetë. Pazar, kompromis, marveshje, një vjetë po i lutemi Allah, një vjetë po i lutemi idhujve tonë, pej drunit e pej gurit e pej loqit e pej lpendrave e prej, ku e diume. Një transmitim tjetër që i përmend imamul Kurtubi rahimahullah, i njëjtë pëthuise, me disa informata shtes, i kanë thonë, po i bojmë një vjetë ibadet Allahot, po shiqojmë vitin tjetër idhujve, edhe po këqyrim, a ma shumë të mira në ka siel ibadetin ndaj Zotit tënd, a ma shumë të mira në ka siel ibadetin ndaj Zotnave tënd. Me matë këto me logik, a ka sens kjo? Ka sens kjo. Ka pak, ka logik kjo, nuk është. Kompromis, mirë kuptim, mos më bë luft, mos më përla, mos më shajt, mos më da. Hajde peprovojmë. Qa ka gajle? Dy vjetë të puna kjo, nas pëthojmë dhe indekë. Peprovojmë, një vjetë kështu, një vjetë kështu. Allahu të barë këva tala e ka zbritë Rasulit a.s. këtë sure. Me njëre. Kër i kanë ardhë ajetet edhe surët pejga me të a.s. i kanë ardhë si qka? Si udhërfis, udhëzin, qka me bo? Qka me bo? Kull ja e juhel kafirun, thuaj o Muhammed, o ju qafira. Ju nuk e dini gjuhën arabe, unë për mundona me uspëgu kuptimin edhe atë fuqin e gramatikës edhe stilit gjuhës arabe. Që këtë termi el kafirun, që këtë eli, i thojnë lami shquës, lamu të tarif, këtë lami shquës ka arë lil gjinsi, që i bjen. Këja jet i ka folë qafirave të kost pejgamberit, qëta që jënë ardhë, që ja kanë pru qëtë ofertën, marveshjen, u e lidi, parëmdoni, këtu ka një mërkulli, Allahu i ka thonë pejgamberit, thujo këti këtu në qafirave, le a'budu me ta'budun, une nuk e adhuroj ato që ka ju, e adhuroni, o ala entu me abidu në me abud, as ju nuk e adhuroni, ato që ka unë adhuroj, që ka i bjen kjo, që ka i bjen, kush e din për juve, kjo shumë diçka më rëndësi, qëto tri ajete, që ka i bjen kjo? Kjo i bjen se ju keni me dek qafira. Së mundin më bojë musliman. Kjo mërkullia Kuranit. Dhon, ju jeni ardhë me pruni ofert. Oferta juj, për mu pajtu me musliman me pejgamberin, një vjetë pa adhurojmë Allah, një vjetë idhuj. Pejgamberi jo vetëm që ka refuzu këtë ofert. Po Allah i ka të regu se këta që jenë ardhë me të apru këtë ofert, këta kur s'kanë më bojë musliman. Mirë, pytja është kjo tash. Që kjo ajet, a ka zbrit vetëm për qafirat e asaj kohë, apo ajet i vlenë edhe për kohën e sotit? Ajet i vlenë edhe për kohën e sotit. Mirë po, a mundet me thonë dikush që tash eshe një qafir? Qa t'u del për rrugës eshe? Edhe me i thonë, ti kur s'ki me u bo musliman? Ja, për momentin ti nuk je musliman, po nesëm është ta bosh musliman. Ndërsa që ta që kanë ardhë mi apru këtë ofertë pejgamberit, Kurani ka thonë se këta kur s'kanë më bo musliman. As ti kur s'ki me ndru fen, as këta s'kanë me ndru fen. Unë s'kam me ndu me fol tani, po që Muhabeti po e bjen, për Zotin e madhë Allah o dëshmitar. Se njeriu, unë, kur dalë para juve, mendoj, spaku 24 orë e kam preokupim dhe pregaditem edhe prej mas namazit dreke zakonisht dhe i nakshom as pranoj takime as kom qef më koncentru së kom mendu me fol për atë lajmi në mbram që e keni po që në katedralin e Prishtines janë konvertu 20 veta së po nga interesan kjo punive unë vestisen për e thamë sa hipokrita sa të pa ftyr sa pa burni është i peshkvija katolike hisë kanë burni. Hic! O edhe 200 le të ndrojnë fenë, sa ta simponë kur musliman? Që kemë gajnë atë punë? Aja mundet më konë rënë, mundet më konë e pavërtet, mundet më konë... Qëka na interesën neve? Mirë po, ku është burnia, bre? Ata qdo ere kër i kanë krishlingjet ose pashkët, pohojnë që ka zveta u konvertun, që ka zveta. Po kush jeni ju, bre? Na se kemi problemin me krishterët katolikë, se kemi problemin...
Se kemi problemin na, hiç as nuk na pengojnë as, hiç, absolut. Na kemi jep dhe do t'japim çdo gjë për ta. Edhe për katedralin e tyre ma shumë kanë jap pare musliman, se sa ata. S'kemi na këtë problem. Besomni, nuk i kemi ne, as nuk frigohemi në as, absolutisht. Dhe boni të bindur, nëse që ta 20 veta janë konvertu, boni të bindur që ta kur muslimon si në konë, hiqë bre, nuk ndodhë bre, nuk mënë vakija bre muslimoni, ose nëse jonë muslimon, ata e kanë nëj maslahat. Po, si kur para 4-5 viteve në komunë të stokit që në shku ata, ja u kanë jep letrat në Norvegji, pej prigodës, ja u kanë jep letrat, kanë marë azilin, më shku në Norvegji, po para se me marë azilin, ka thonë du të më shku deri në kishë në Prishtin, me kalzu, jemi bo e se jemi bo. Ndi gjamni, e ka thonë një djalë, një fjalë të madhe djenë në Tiran, një djalë i cili ka emrin Erjan Velia, i cili është deputet në parlamentin e Shqipëris. Një fjalë, nuk e njohim atë djalë, nuk e di ma djalë, ja përmenda emrin për me ditë kush ka thonë atë fjalë, jo ma shumë. Një fjalë të madhe e ka thonë. Dje ka pas një organizim në Tiran, me rastin e ditëlindjes pejgamberit, është majtë një manifestim madhështor. Në mesin e shumë fjalëve ka thonë, toleranca fetare, dhe gjanë mirë, toleranca fetare është produkt i komunitetit musliman në vendin tonë. Se këta janë vllavi i madhë, këta janë shumicë, e këta tjerë krishterët me krishtë të madhë dhe të vogël, ortodoksë dhe katolikë, këta rinë rahat, e knaqen me fejnë e tyre, falë tolerancës tonë, jo të tyre. E këta të paburët, do me pakta o mi ju thonë të paburë, kjo është me pakta, hiq, pa na i qesin, po qka po? Kjo më ju, ku jeni ju? O djemë, edhe njerë për i thonë, pasha Allah, asë qisme, asë mërzitim, asë na vjeni nati, asë, për zë ditë mërë le të shkojnë. Po në krejt Evropën nuk ka të ndalu më kisha të bojnë gjamia për të ditë. Papa, jo këtë jo tash, aj që ishte paratina, ka deklaru botrisht për herë të parë muslimant statistikat e tyre, të regojnë se feja islame është meritjen më enorme në botë. Aj për e thotë, jona, aj për e thotë. Tik me emromja, Këj din është i Allahut. Pa rini e berat, pra me rini mirë, më rini më se kush, so ka ju thot gjokë tu. Rini më nëse shkonin kishat e juja, kush, e ju respektojmë, e ju rini më rrat, mëre, mos u qoni pesh, mëre. Kush ju thot diçka atyne? Në magistralin pej Prishtin, diku afër fshatit Leshan, s'po e di si thire taj fshat, ja para fshatit Leshan, ja pas fshatit Leshan, jënë shku dhe e kanë qitë një kryç. Qka jënë ka mendojnë atë? Qka jënë ka mendojnë? A se keni pa, nështë e keni pa. Non djatë, ty këthi pej Prishtinës në pej non djatë, ditën nuk shijet, shumë po natën e kanë bëmë. Po qka jënë ka mendojnë i bre ju? Ne s'kemi gjokë kundër kryçit, po pse mundoni me na impunu gjera? Nuk mundet më konë simbol kryçi për ne, nuk mundet. Së mundet. Ti po e qëtë, e kini pa ata rebelat ati në Shqipëri, e kini pa në spedia në hymja ndalit tunelit në Kalimash, e ki në aldat dhe, poshtë e në aldat, qka pi u mërmendja për juve? Ma një bre rini mirë bre, rini mirë bla, këna që një me fene juj, qashtë ju ka mërmendja, hajtë mu dha marë ju kofë për ku e një nisë, se kemi gajnë në këtë punë, pa rini mirë, më shumë ngutës, më shumë provoka, shemi ty të provoku. Për Zotën, në mbarësi islame, ndodhë 4-5 deri në 10 raste, brenda vitit vinë edhe bonë musliman. Para 2-3 mujve ka një djali klinës në mbarësi islame. Më patra me e falë namazin e gjimos në Pelivan Mejdan të Mulla Artani, asë se bonë më të madhë, veç i gazumë gjematit, që këj djali është fakultet ekonomik, është pifë qëti katunit, e ka emnin që shtu, 21 vjetë, u bo musliman, alhamdulillah, ta shna pojmë me i miledha, me i qitë nëjë me vendit të rënava atje në ditë Bajramit, kërë është e kejtë Kosova, e me i qitë në saftëpare, hajde nje, që ka i thënë kësa i punë? Kë e kini burnin, pa që të burnin? Nëse kini burnin, kë e kini burnin, a pëtën? Pra ndaj, do në thëtë, dhe në kohën tonë, nuk mundemi me gjyku
pa besimtar se ai nuk ka me pranu islamin, se nashta ai e pranon islamin. Ndërsa mërkullia Kuranit është se ata që kanë ardhë dhe kanë pru këtë ofertë dhe këtë projekt pejgamberit, Kurani ka tregu se këta s'kan me pranu fen islame asnjëherë. Wala ana abidum ma abadtum, un nuk e adhuroj ato çfarë ju e adhuroni. Wala antum abiduna ma a'bud, as ju nuk e adhuroni Zotin tim, ju adhuroni diçka tjetër. Në fund ajeti përfundon lëkum dinukum walidin, ju e keni fen e juj, ne e kemi fen ton. E të shkuj ajeti, ajeti i fundit, lëkum dinukum walidin, ju keni fen e juj, ne kemi fen ton. Edhe këtu në kod fundit ndodhë ndonjere të abuzohet me këtë ajet, nga qaj reziki maheret. Do thonë, sot ne jemi duke përjetu një rezik. Cili është reziku? Reziku është se kuptom një mirdje. Kjo nuk do të me na frigu. Kjo nuk do të me na shqetsu. Kjo do të me na bo vëtëm vigilant, me i hapë sytë. Se ne s'kem mu dutë, ne pe këti vendit s'kem ka shkojmë. Edhe na së ndrohemi. As lëkurën tonë së nëndrojmë, as gjuën tonë së nëndrojmë, as fejnë tonë së mundëm me ndru. Dhe të në tëtë kush që ka donë. Së mundëm i nga me shku pe këti vendi. Kjo vatani jonë, këtu Allah në ka falë. Kemi lindë me këtë din, do të vdesim me këtë din, insha Allah o talë. Ka presion, dhe kë presion dita ditës vjen edhe shtohet. Islami politik, fanatikët, ekstremistët, radikalizmi, izmi. Pse? A dini pse e odjem? Në Kosovën tonë, alhamdulillah, po gjithandej, edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, edhe nuk djemt e ri gjdo dit, po i mbushin gjamit, ne dhe mo nuk në nëzojnë gjamit, ne i kemi 11 gjamin qytet pejes. Mos më besoni, gjdo njëni për juve që donë me vërtetu këto, mundet me vërtetu. 11 gjamin qytetin e pejes, të gjitha jonë të mbushme, ose jonë disa prej gjamive jonë shumë të mbushme. Nuk ka gjamit pa mbushme, nuk ka. Gatin çdo xhami tani falen edhe në çardak edhe në obor edhe në rrugë edhe. Do të thotë, ky trend, nëse kështu vazhdon, na për 5 vite kemi problem serioz. Për 5 vite duhet më fal gjumon përpos xhamive edhe në hall sporteve. S'kem ku më fal. S'falen njerëzit në rrugë edhe në shi. Nuk falen. Prandaj, kjo po i pengon dikuj. Këshyre qytetet tjera, cilin do qytet mere? Cilin do qytet mere? Gjitha gjamit jonë, kam qenë, jo këtë gjumo kam qenë pej, para kësa gjumoje, kam qenë në gjamin e në bërgjanit, atë litoglaves, atë rëhotit, atë shtyjen me zveti, a i rëhotit, atë rëhotit, kjo litoglaves, sa më rëndësi, për zote, gjamia ka qenë për plotë mbushur, 70% krejt tri, Masha Allah, në tëtë edhe në përfshatra, që në fshatra nuk i kemi pas punë të mirë, po dhe në përfshatra ka fillu, dhe në tëtë, kjo po i pengon dikuj. Dikush po tutet për kësaj. Qka me bo? Jo Serbia po financon, jo këta janë të rezikshem, jo këta janë kështu, jo këta janë ashtu. Prandaj, edhe me këtë ajetin, lëkum dinu kum wali edin, ju keni fen tuaj, ne kemi fen ton, dikush në kohën e fundit mundohet me abuzu. Andaj dëgjojni kuptimin e vërtet të këtij ajeti që na kanë shpjeguar dietarët ton. Thot Imam al-Qurtubi rahimahullah, ky ajet ka ardhur në formë kërcënuese. Kur Allahu xhali ka thënë pejgamberit aty në kur e ka refuzuar marrveshjen, apo i bëjmë ibadet një vet Allahut, një vet idhujve, pejgamberi i ka thërgu, o ju pabesimtar, ju nuk e adhuroni Zotin tim, unë nuk e adhuroj Zotin tuaj, në fund, ju e keni fen tuaj, unë kom fen time. Ulemaja thonë, ky ajet është kërcënim për ata. Si kurse Allahu dhul gjelal, fjala vjen në surën Kasas, në ajetin 55, thot, lene a'maluna, walekum a'malukum, ne kemi veprat tona, ju keni veprat e juja. Qka i bjen kjo? Muslimoni ka veprat e ti që shpreson që do të shkon në gjennet. Jo, muslimoni ka veprat e ti të kufrit që a i ka me shku, gjennet. Në thot, kur Allah dhul gjelal ka onë, po, kjo ajet është një prej ajeteve bazë që nënkupton dhe derivon tolerancën.
A mos keni gjetë dikun Kur'an ose në hadithet pejgamberit, që pejgamberi thotë duhet me kap një njeri që është i pa fe, edhe me ashti revolën në gojë dhe me thonë thujshat e cëtë myta, ja, së kjo feja jonë. Me kap shpatën, se 50 vite komunistat, ba di halaj plan programi mbrapë, të vazhdojnë dhe i helmon fëmijët tonë, e kanë përhap turqit fen islame, me qka? Me shpatë. Po mirëve, e bugartë, ishin ndërtur që po, ata shpata si boni puna, e shkijet, e krat, e sloven, e hungarez, e grek, krejt kjo kona, o kon krejt. Krejt tas ko kanë bo, ko kanë metë qafira, vesh na, ko kanë metë ndër shpat. Po këto dhe me thonë, mërë nuk o mirë, se ti të regon vetën shumë të ligë, shumë, kjo i bjen që ku të konë shumë i ligë, e ku mbeti të një heroi, Skender Bell. Po ku meti? Faktet, apo thuni që shdo? Na ko kemë konë të ligë, na ko kemë dërzu me një herë, këtë këta popu i tjerë, ku i shi tonë, këta ko kemë konë burra, se këta shpata turkit, së paska poska me i bo, na ko kemë konë të ligë. E a i kalorë si krishtit, a i zëtnija, që bëj kaj? Kontradit kjo, s'pona përputhen senet. Prandaj, kjo ajet është baza e tolerancës fetare. Mirë po, toleranca fetare, nuk është që shtëtë popi e prifti e hoxha, po toleranca fetare në islam, ashtë që shtojnë kombe të bashkume, ashtë që shtëtë një NGO, një OJC, fondi NS Goga, i ka 2 milion euro, vjene dhe bën programe për tolerancën fetare. Ja, ja, parimet e tolerancës fetare në i ka zonë Kurani, në dhe muslimanve, në i ka zonë pejgamberi, alesam, jo NGO-t, jo filon fondacioni, as filon ambasada, ne s'kemi kunder as i ambasade, as gjo, po s'munden me na i tregu parimit e tolerancës neve, as NGO-ja, as ambasada, as hoxha, as prifti, as popi, e as ministri. Po ato na i tregon neve muslimanve, na i tregon Kurani, edhe na i tregon pejgamberi ynë sallallahu aleyhi vësallem. Pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, thot, nëse një musliman e vret në pabesi, një qytetari cili mund tjetë krishter, mund tjetë qifut, po ai ka hi me dokumenta, me dokumentacion të regullt në shtetin islam, i ka pranu regullat, te ki pa kërshkon me apliku me përviz, ai ti qëtë aty do kushtë, apo, edhe ti krejt ato i përgjigjesh, ti dëmë thonë pe pranon, sistemin e shtetit që përdojnë më shku që atje. Nëse një krishter apo qifut hinë shtetin islam me bes edhe i pranon regullat që i ka shtetin islam, edhe një musliman qohët edhe vret ato, pse veç o veç krishter apo është vetëm qifut, pejgamberi alayhissalam thot, shëqëri, kjo toleranca, thot, ky muslimoni as erën gjennetit s'ka më janë di. Që kjo toleranca është? Që kjo toleranca? Jo, që shna kazoj neve në gjiot? Që shë nga kalëzën Kurani, se të më thonë, një prej akuzave të kove të fundit, që mundohen juve mjë frigu, këta jonë kunder tolerances, po dojnë mu prish toleranca fetare. Ko po dojnë mu prish be? Po ne kemi majtë që 600 vjetë, na muslimon të kemi majtë. Pe kujtë jënë tutë para 200 vjetëve me prish një kishë? Pe kujtë jënë tutë? Pe kujtë jënë tutë? Pe hakësa? Para 200 vjetëve. Po në fejnë tonë, nuk ka në fejnë tonë me irzu kishat edhe sinagogat. Feja jonë nuk në mësën me irzu kishat. Pe kujtë imi tutë na? Tash, nëse unë e përmenda që ata e kanë qitë kryqin aty, që aty të teleshani diku, a, kjo fjallë në aprish tolerancën. Kushtë aty në aprish tolerancën? Po, dhe ndosë e kryqit me prish tolerancën. Sa e po do me qitë, ti në shpiton dhe kejtë shpinë mu shë me kryqa. Po së mundështi me qitë një vend, ose, shiqo, rruga Klin Istok. Klin Istok, ajo është një magistrale. Kur arrin te Zllakuçani, i ki 200-300 metra, drita te kryqa te poshtë nante. E ku është ajo rrugë? A to ka markita? Për shembull. A to ka Kosovës është, to ka Vatanit është ajo. S'mundesh ti me qit në tok, nuk mundesh ti me qit në rrugë nacionale, çka dush ti? S'mundesh ti me qit. As xhamin s'mundesh me qit në rrugë nacionale. Pse? Se ka shtet. A këj muhabet jytë është rezik për tolerancën. Ka dalë, tolerancën e bëjmi, e bën
Po, na musliman tolerancën e marim nga Kurani edhe nga pejgamberi Islam dhe besamni askush nuk mund tjetë ma tolerancë se na. Halala nësmoj me mullë aty në tavoline e ka qitë theun që kaq, e ja ka mush theut gojen me molla e aty shlivovit se dhe me thonë hoqë, hajdi që duhe dhe thuj ati na mërhaba. E Allah, shtu smuj mu hull, edhe shtu smuj mi thonë mërhaba, e të boftë mirë kjo tolerancë ty. Unë e ullëm me pikafe, së është problem, ullëm seminar, ullëm me pikafe, po jo the unë më konë këtu. Ashtë Livovica mësë më konë këtu. E radikal, ja, ja, këtu s'ka, kjo nuk e tolerancë, pëse? Se këtu nuk më lejon mu. Po qëtu beleja? Nëse ti nuk rrinë, sa ti nuk jetë tolerancë. O zëtë një në ri, po nuk du theun në maqit, asë nuk du shlivovicen, edhe po rrim si njerës, nda shpi uj, nda shpi kafe, edhe rrim boj muhabet, nda shpoj me dhe muhabet edhe për feje, nuk o problem kjo. Po theun edhe shlivovicen, a, jasak. Shona. Pse, se kjo nuk është tolerancë si pas Kur'anit, edhe mësimeve të pejgamberit, sallallahu aleyhi sallam. Prandaj, imam el Kurtubi, s'po thojmë i na, qërë ulemaja që janë të pranum, ndërshekuj, thot ky ajet është kërcënim, tehdid, se feja juj, idhujtaria, do t'ju qënë juve në zjarin e gjehnemit. Madje, thot imam el Kurtubi, rahimullah, shumë info interesante, thot ka prej ulemave që konsiderojnë që mas një kohën Medine, kjo sure është anulu, është abrugu me ajetet e surës Taube. E që ajetet e surës Taube i japin krejt një karakter tjetër zhvillimeve për dalim për i kësaj. Do në thot, mendimet divergjente të dietarve islam. Kjo është shkurtimisht sa i përket surës Kulje e Juhel Kafirun. Surja e dytë më radhë e kemi surën i dhe gjë e nësërullahi wal fatih, që edhe këtë surë të gjithë ju e dini, e cila surë i ka gjithsejt tri ajete, e cila surë ka zbrit në Mekë, apo? A ka zbrit surja i dhe gjë e nësërullahi në Mekë? Në Medine. Se kur ka zbrit kjo surë në Medine, pejgamberit i ka met ymer edhe shumë pak. Ebu Bekri edhe Omeri jënë gëzu kur ka zbrit kjo sure, migja i pejgamberit Abbasi ka nisë me qajtë. Në ditën kur është liru Meka, i kanë thonë ata së të është ditë gëzimi, së të është ditë krenarie, e që liru nga kufri dhe nga idhujtaria qaben, dhe po e promovojmë të uhidin një shmerin dhe i kryusit, së është vendi me kajtë sëtë. Thasjen i ka merë një vesh ju, se kjo sure po e paralajmëran, e gjelin e pejgamberit që ka afru vakti me dalë prej dunjas. Me dalë prej dunjas. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, i dhe gjëë nësrullahi wal fatih. Kur të vjen ndima Allahut dhe vjen momenti i qlirimit. Nësrullahi ndima Allahut, imam el Kurtubi rahimahullah, ka përmend shumë mendime, për shembull, Imam al-Tabari, rahimahullah, Ibn Jarir al-Tabari, konsiderot hoxha i krejt komentatorve të Kur'anit. Edhe tefsiri i ti është tefsiri i parë si liber i shkrum historin e prej kur ka fillu të evullon kjo shkencë. Imam al-Tabari, rahimahullah, thët, kur thët Allahu, erdhi ndima e Allahut, është për qëllim, erdhi ndima Allahut për ty o Muhammed dhe muslimanët për balë kër i shetve. Pastaj ulemaja, se Kurani është shumë i gjon, Kurani, kuptimet e Kuranit nuk përfundojnë asë njëherë, kanë jap edhe kuptimet tjera, pastaj, wal fatih, vjen momenti i qlirimit, të gjithë djetarët janë të pajtimit, se këtu është fjala për qlirimin e Mekës. Qlirimi i Mekës, që pejgamberi a.s. 23 vite pa reshtur, ka luftu, jo në kuptimin e luftës me armë, se 13 vite në Mekë a ka luftu pejgamberi me armë apo armë? 13 vite pejgamberi në Mekë ka luftu me gjuhë, ka luftu me laps, ka luftu me propagandë, ka luftu me argument, me forcën e argumentit. Mas 13 viteve, kur forca argumentit është shterë, kur forca argumentit nuk ka pas mo efektin dhe s'ka pas hapsir, Allahu Gjellewala i ka japë të drejten
pejgamberit me e përdorë dhe forcën e armës. Vetëm për me mbrojt të drejtën e ti dhe për me pas mundësin me e përhap fjallën Allah të barë këtara. Dhe në thëtë 23 vite ka qenë, ka zgjatë udhëtimi i pejgamberit ajsam deri në momentin kur është qliru Mekka. E thëtë Allah dhu gjelal, ora e të nëse jetë khulune fi dinillahi e fwaja. Kur vjen momenti i qlirimit të Mekës, kime i pa njerëzit vinë grupe, tuba, duke hinë fejnë Allahot. Ka pas prej ulemave që thojnë, grupe, nga 40 kanë ardhë edhe e kanë pranu islamin. Kur kanë dëgju arabet që kanë jetu ma largë prej Mekës, për shamull përmenden banor të Jemenit, kur kanë dëgju që o qliru Meka, arabet e kanë përdorë logjikën dhe kanë thonë, nëse banor të Mekës që kanë qenë në shoqërin e Zotit, e kanë lidhë me ngjarjen kur ka provu mbreti Abraham e rënu qabën, dhe kur nuk rënu qabja, arabet e Mekës automatikisht është rritë autoriteti tyre për balë arabëve tjerë që kanë jetu në teritore tjera. Ata kanë thonë, që një qëfar sensi, qëfar logike, kanë thonë, nëse këta që kanë qenë në shoqërit të Zotit, që Zoti i ka mbrojt edhe prej ushtris elefantave, kur ka dosht me rëzut qabën, këta e pas kanë pranu fen, atëherë na e mikon lërë për i Zotit, na du të me pranu fen, edhe ma për para. Dhe ka ndodhë kjo që ka ndodhë. Kanë ardhë dhe kanë hynë islam, grupe. Edhe, subhanallah, tani dikush për juve, duke meditu për këtë sure, mundet me e bo një pytje, mundet me thonë, hoqë, që kjo sure, a mundet pjesërisht më konë prezente edhe në zemonin tonë, në kohën tonë, po ju jeni, që, e fuagja, grupe, ju jeni. Ndëgjëm një djemë. Une, për herë të parën që të gjami, jam falë, nuk e di ndashta ka qenë 88 ose 89. Kur i kom pas 10 vjet ose 11 vjet me babgjyshin tem, edhe në këtë gjami, në atë kohë ka qenë një hoxhë mrekullueshëm. Allahu e rujt e ka pas emrin Recep Morina, i cili jeton edhe vepron në SBA në Chicago. I cili në fillimin e viteve të 80-ta, nëse zgaboj në vitin 82 apo 83, është këthy prej studimeve prej Kajros edhe e ka fillu punën në këtë qytet me prejarë dhe prej Malisheves. Edhe sot këtu jo në do vlazen, nuk po isha tash në gjami mështë humbi ko, Gjelalin po isha është prej asaj gjeneratet hoxës, jonë që jonë rezultatet e ati hoxës kur ka njës me imsu, do më thonë në vitin 82-83. A e dini që shukon feja në qytetin tonë po dhe në këtë Kosovën? Babgjyshja më konë imam, ku është Hafiz Mehdia, në gjamit povëcit. Pasha Allahum, une me babgjyshin ta më falëshim në gjamit. S'kish asë një njëri. Une i di dikur edhe një 3-4 bura me emna, njëni është Gjallë, Mustaf, Demaj, Bacataf, Ramiz Shabi, Rahmet Past, ka ndru jetë, Jashar, që të gjamija ja kom haru emnin shumë afër gjamis, edhe i ka ndrujet 4-5 njerëz. Ska mo edhe në gjamija tjera. Në qëtë qash i gjami kër është ku hoxha në Amerik, hoxha ka shku në Amerik nëse zgabaj 91-ën, 92-ën, në qash i gjami dy safa në gjymo. Gjimon tjetër hajtë dhe ti, deri të namik Dranqolli, ku e ka bërbërhonën, dejtë e jazi atje, në rrugë atje, s'po i zënë gjematin. Të lukarite. Deri, kër është arë 96-ën, ose 97-ën, hoxha momental, Mulla Muslija, ka fillu me kapat halken, që u qkap prej 91-ës, u qkap ajo halka, filloj me kapat halken, kjo nuk është, nuk jom duke në nëqmu ata o gjallartë, ata ka njep kontribut shumë të mëllë, Allah ishë përbletë, po jom konë rëthanat, qërë tash ku jemi. Jo në dhe njerës, po pak jo në ata në pej, që me bu marë sonë të qëtu, thujnë, a mëse ku në ata madhe, ha? Sa din, se elhamdullat, e din, se ne kemi hi
neve tani në korik në bon 11 vite. 11 vite në bon në korik, prej kur kemi fillu ditën e dile, një 6 vjet atje në mesgjit edhe këtu. Dhe mëllon 11 vite. Dhe mëllon këtë qyteti e din që mpej ka ligjërata, ka gjelar. Ndodhë ndë një që ka met para ere sre, edhe thot anata madha, mës ka pas me vjetë sonte. Adin, sa ta e mësu vish për bajrame, për gjimome, po gjamija më mbush. Mirë, po shiqani ku kemi ardhë. Kjo nuk duhet neve menave të knaqë. Nas po knaqemi, as po mashtrohemi, as po lasdrohemi, se vallaj kjo shumë pak është. Pse? U, edhe sa vllazën i kena në rrugë që duhet mi pru këtu. Edhe sa vllazën. Mirë po, a mundemi me pa këtë sure pjesërisht në aktualitetin ton? Po. Ora e të nëse jetë khulune, kime i pa njerëzit hinë në fejnë Allahot grupe grupe. Ju këthehemi, i këthehemi fejnë juj. Si muslimani një konë, dhe pa në gjami. Po qka bënd ti donë me thonë, une tani jam musliman i vërtet. Une nuk pranoj më konë veç musliman, me hongër baklau për bajrame dhe me thonë, që ka që musliman jo? Edhe, kur më dek gjyshja, me bo me vlitë dhe halë dhe me pishër betë dhe musliman jo, maj me detë. Kësi musliman së në vinë, këta janë musliman pa kimet, këta janë musliman pa vlerë, ne dëshirojmë musliman besimtar, praktikant, që e njohin fejnë tëne, që mburen, krenohen me fejnë tëne. Këta janë muslimant. Pastaj, thëtë Allah dhul gjelal, në jetin e fundit, fësebih bihamdi rabbike was taghfir, madhraje dhe falendero zotin tënd. Edhe këtu ulemaja kanë pru komentit, nërshëm, fësebih, kanë thonë për ulemave, fale namazin. Sebih i bjen me thonë, subhanallah, me botë të spih. Bihamdi rabbik, falendroje zotin tënd. Me thonë, alhamdulillah. Was të gëfirhu, dhe kërko falje për i zotit tënd. Innehu kanët të waba, se Allah është ai cili e pranon pendimin. Për ato, kër ka zbrit kjo sure, thuhet ka zbrit në Mina. Në Mina, në kohën e haqit, kër e ka kry pejgamberi alesam haqin. Dhe mas asaj, pejgamberi nuk ka jetu edhe shumë gjatë. Ka jetu edhe shumë pak mujë. Edhe ka ndrujet. Për ato Abasi ka kajt. Ka kajt. I kanë thonë ata, pse po kanë? Thëtë se kjo sure të regonë se ju ka afru koha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me kalu në akhirat. Mirë, këtu ka një pyetje, kur të ndalën ju me mendu edhe me analizu këtë ajet, vini deri tek një pyetje e natyrshme. Allahu dhul gjelal po e porosit pejgamberin me kërku falje për gjunat e ti. Por cilat gjuna kërkon pejgamberi falje? Kur ne e dim se Allahu dhul gjelal ja ka falë gjunat e kaluara edhe të mëvonshme. Pse Allahu e ka porosit pejgamberin në formë urdhërore, wastaghfirhu, thuj estaghfirullah. Kur ai s'ka gjunahe? A kon pa gjuna pejgamberi sa? S'o kon, pejgamberi ka po gjunahe. Mirë po Allahu dhul gjelal, a ka po gjuna pejgamberi, që po më qërni? Po mërë që s'ka po? Kush nuk bën gjunahe? Me lecët. Me lecët nuk bën gjunahe, njeri bën gjunahe. Po Allahu të barë këva tala pejgamberit ja ka falë të gjitha mëkatet. Atëherë pyetja, pse Allahu e ka porosit dhe e ka urdhëruar pejgamberin me kërku falje për gjunat, kur ja pas ka falë gjunat? Madje, dëgjani këtë dua të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë duaje e ka bo Rasuli sallallahu alaihi wasallam në lidhje me gjunat? Dhe këtë dua e ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpesh. Allahumma gfir li khati'ati wa jahli. Që çfarë duaje ka? O Zotim, dua gjatë, po e përkthej. O Zotim, mi fal gabimet dhe ignorancën time. Wa israfi fi emri kulli. Më fal sa herë unë e teproj në raport me ty, sa herë të hin hak ty, ja Rabbi. Wa ma anta alamu bihi minni. Ti mu më njeh më mirë se unë vetveten time. Allahumma gfir li khati'ati wa 'amdi. O Zot, mi fal gjunat e mia, ato që i bëj pa qëllim, edhe ato që i bëj me qëllim. O gjehli, o hezli, ato të cilat i bëj pej hajgarës, kur mahitëm, kur luj, po edhe ato kur jom serjaz. O kullu dhali ka indi, kretë të gjuna i komoni, ja Rabbi. Që që shpepranon pejgambera e zam, robrin, kretë të me qëllim, pa qëllim, kretë të jonë të unë prezent. Nëse pejgamberi kështu po thotë, që ka du të me thonë na për vetë vetën tonë? Allahumma gfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. O Zot,
falmi ato gjuna që i kom bo më heret, falmi edhe gjuna që do t'i bëj më vonë, wa ma a'lentu wa ma asrart, mi fal gjuna që i kom bo kërë më kunë vetëmi, kur kështë më ka po, po mi fal edhe ato gjuna që i baj kërë më shkojnë edhe të tjerët. Anta al-muqaddimu wa anta al-muakhir. Ti je i pari dhe ti je i fundit, ja Rabbi. Innaka ala kulli shay'in qadir. Ti je i plot fuqishëm mbi çdo gjë. Do thotë shoqani vllazën, kët dua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bërë shpesh. E na ku jemi? Sa herë në ditë ka thon pejgamberi alaihi salam astaghfirullah 100 herë në ditë. Unë dhe ti nuk thojmë. Pse? Pse do të thotë ne nuk po e njohim ende statusin ton. Ti s'po e din hala kush je. Ti nuk po e din që jeni gjunahçar. Ti nuk po e din se Allahu xhalla xjalaluhu me rahmetin e tij po ti mlën marrët e tua. Allahu na i mbulon marrët neve. Nuk ka kur gjo ma rrezik se sa robi me u lazdru e me bo asgjo Allahun walia dhe billah. Qysh e bon robi asgjo Allahun? Allahu dhul gjelali ka thonë robit, ma se bo këtë mëkat, ma se bo këtë pun, robi vazhdan. Allahu dhul gjelali dhe, ma se bo këtë robi jem, a i vazhdan i agran. Qëka i bjen që ke pun? Kër i thët baba, shembuli ma i lartë i takon Allah, baba i thët fmive, nuk du mi u pa të urre, po rehen vazë. Matsanika. Ata apet giri giri po ka gjemitin. Mare ju thashtë du mi ju pa. Ata apet. Qa bën herën e tret, e shaj që s'pombojnë dhe mek, s'pombojnë malë që vëtë ka një flakari. Ba. Apo? Allahu dhul gjelal po dhëtë robi jem, këto mos e prek, këto mos e bë, këtu mos shko, këto mos e ha, këto mos e pi. Ky po vazhdo në apet. A nuk i bjen që kjo mos me bo asgjo Allahu në? Qëtu i bjen? Prandaj, ne kemi nevoj të kujtojmë statusin ton, të dim kush jemi. Prandaj, Allahu të barë këtala ka përësit pejgamberin Islam, falë namazin, madhroja Allahun, falëndroja Zotin ton, kërko falje, innehu kanë të waba, sa Allahu është ai cili e pranën, pendimin. Mas kësaj sure, ka zbrit ajetin surën ma ide, el jau me akmeltu lekum dinekum, sot juve unë u përsosa, fenë. Mas kësaj, kështu thot Abdullah ibn Omeri, mas që ti ajeti pejgamberi ka jetu edhe 80 dit. Pastaj, mas 30 ditve, ka zbrit ajeti i surës Nisa, ajeti Kelales, thojnë ulemaja, ajeti që flet për ndarjen e trashigimis, pasurin, kur dek i zot i shpis, qysh ndahet pasuria, ose qka meritojnë trashigimtart e ati që e trashigojnë. Mas kësaj, ka zbrit ajeti mas 15 ditve. Tham, mas surës, ka zbrit ajeti i surës ma ide, pejgamberi ka jetu edhe sa dit? 80 dit. Mas 30 ditve sa meten? 50. Ka zbrit ajeti i surës Nisa që flet për regullat e trashëgimis. Mas kësaj, ka zbrit ajeti tjetër mas 15 ditve, edhe sa meten? 35. Ajeti ku Allahu dhul gjelal në surën taube thot, lekat gja e kum rasulum min enfusikum. Juve ju erdi pejgamberi nga mesi juaj, i cili është i mëshirshëm dhe i ndihshëm shumë për ju. Mas kësaj pejgamberit i kanë metë edhe 35 ditë në dunja, e pastaj ka zbrit ajeti 281 Bekare, wa taku jomen turgjaun fihi ila Allah. Frigojoni Allahut atë ditë kur të gjithë ju do të ktheheni tek Allahu. Mas këti ajeti ka jetu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe 21 dit, Mukatili thot edhe 7 dit, sa është më rëndësi, do të thot brenda 80 ditve, diku ma pak se 3 muj, pejgamberi alaihis salam ka kalu në ahiret. Ka kalu në ahiret. Edhe një fjalë dhe po e përfundojmë, kanë thonë ulemaja. Surja e fundit që i ka zbrit pejgamberi, cila surë është? Idha jaa nasrullahi wal fath. Mos surës i kanë zbrit ajete. Ajeti i Nisas, ajeti Bekares, ajeti Taubes, prap ajeti Bekares, po surë mos i ka zbrit, surja fundit që i ka zbrit është, i dha gjëë, dhe më thonë, o kompletu feja, s'ka më dispozita, kanë thonë ulemaja,
Sikur Allahu Dhul Gjilal i ka tërgu pejgamberit që ka orë në fundin e jetës, dhe fundi jetës duhet gjithsesi më rumbullaksu me istigfar. Fasabbih bihamdi rabbik, was taghfirhu, innehu kane, tawaba, thonë ulemaja. Dhe gjani, thonë ulemaja, mas gjitha ibadeti muslimoni duhet me kërku istigfar. Si qysh? Ne kure falim namazin, momentin kër japim salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi, si kur e falim sunetin, farzin, nafile, pejgamberin a kam sumenjera, mas salamit, qka me thon? Allahumma, ja, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Pastaj, Allahumma, enta salamu, wa minke salam, te barak te. Pse me thon astagfirullah? Sa dole pej namazit? Fjala, astagfirullah, robi kur thot, qa thot, o zot, më fal. Ti fali namazin tash, a bune gjunatja? Se ti e ke fali namazin, po a ke mujtim mi a jep hakun namazin? Pikpytje. A mos ke bo ndë një lëshime dhe dë një gjunan namaz? Ndo shta ki bo. Bukur. Allah Dhul Gjilal thot, kur ktheheni prej Mesh'arul Haram, jeni kon në Arafat, natin jeni shku në Muzdelife, e keni bo natin, jeni zgjun me ngjez, thotë Allah Azza wa Jall, wastaghfirullah, kërkoni falje. Do thonë, mas çdo ibadeti, istighfari, është ajo deserti. Pse deserti? Pse ti çdo ibadet që ke bo, ndoshta kilon diçka mungu, kilon diçka, prandaj vjen istighfari me i kompenzu lëshimet eventuale që kanë mujtë me ndodh prej robit. Prandaj edhe Allah të barë këvatala e ka përfundu vargun e gjatë të surëve të Kuranit me këtë surë, ku ajeti i fundit është fasabbih bihamdi rabbik, madhraj dhe falendero zotin tënd, was taghfirhu, kërko falje prej ti, innehu kana tawaba, se Allahu është ai i cili e pranon pendimin dhe tauben tuaj. Allahu din më së miri, Allahu na bof për atë njerëzve që e falenderojmë atë, që e madhrojmë atë, që kërkojmë falje prej ti, e që Allahu Dhul Gjilal na pranon pendimet tona, insha Allahu ta'ala. Këto i pas në një dytë repytje. Hoxhë, kam një hall, shoqen nuk e kam mirë prej sihrit. Ka ngacmime të shejtanit. E kom pas në përhoxhallar, ka pas përmisim, por ju ka kthy apet. Rinë mendimet këshia e gjërat në gjajshme. Atëherë, do të më shku prap të hoxhallar, me i lexu Kur'an, me i bo rukje, po, unë e po shpresoj që ky i cili ka bo këtë pytje, kur ka shku herën e parë të hoxhallar, ka shku të hoxhallar të vërtetë. Se në Kosovë ka shumë njerëz që i thojnë vetës hoxh, ose që i thojnë të tjerë të hoxh, e që kinë se ata merën dhe u azgjedhin problemet njerëzve, po ata e në mashtrus, jonë dëgjala. E pa ata dëgjallin, që s'pudu mja përmend emnin këtu me fliqë gjamin, me atë hoxhën e ndërum, Behar Efendin, e pa ata Allahu Dhul Gjelal e boni helaq, e tërpraj Allahu Dhul Gjelal, genjështarin, manipulusin. Prandaj, duhet me i gjithë hoxhallar të vërtet që bojnë rukje, që lexojnë Kur'an, duke qenë në pajtushmëri me porosit e Kur'anit edhe me porosit e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe ndonjë herë sihri mund tjeti vjetër dhe njëri u ka nevoj dëbën vazhdimisht rukje. Subhanallah, e kam dëgju një rast që një person që 28 vite prej momentit kur ka lind, që 28 vite e ka sihrin e vjetër dhe vazhdon me vujt pe sihrit prej magjis. Madje hoxhallar që i kanë lexu Kur'an këtij njeriu i kanë thonë që dyshimi është shumë i madh, që qysh kur ke qenë në barkun e nanës ti e godit me sihr. Dhe kjo është e mundshme. Nuk thëjmina që është e pa mundshme, mirë po kur jemi tek sihri,
unë kam dëshirë gjithmonë me ju porosit me një gjë shumë më rëndësi, muslimoni nuk frigohet nga sihri, nga magjia. Muslimoni nuk frigohet prej gjinëve. Mirë po, kjo nuk do në thëtë që ti ki imunitet. Askush nuk ka imunitet me thonë që mus mundet, se disa njerëz e ki pa, ata dojnë me thonë në stut në apesirit tëtë mus më kapë sihri. Jo vëllaj të kapë dhe të bën helaqë, e ka kapë Rasulullahin a.s. Rasulullahin a.s. i cili ka qeni mbikëqyrur 23 vite prej ajetit par, Iqra prej Gjebrail Eminit, i cili i ka arë në Ramazanë dhe ja ka lexu Kur'anin, ja ka përsërit Kur'anin. E pse ka godit sihri pejgamberin ensam, për më kona i yrnek dhe shambull për ne, që është duhet më usheru muslimoni kër e godet sihri. Me në kona i yrnek për ne. Pra ndaj edhe Allah Dhul Gjelal, e në kas ekskluzivisht, kas brit kul audhu bi Rabbil Falak edhe nas, pikrisht kër e ka godit sihri Rasulin a.s. Mirë po kjo nuk do në të thotë edhe njerë përëm, njës do të frigohemi. Pse muslimoni nuk frigohet? E dini pse muslimoni nuk frigohet? Se muslimoni e ka arsenalin ushtarak, i ka armët matë sofistikume kundër sihrit. Armët sofistikume që sa do tjetë i sofistikume, sihri së mundet gjo me i bo. Pejgamberi a.s. thotë, el wudu silahu lë mu'mini, abdesi është arma e besimtarit. Bënë praktikë. Bënë praktik ti bashkë me mu, me ndajt me abdes. E je quë ke falë namazin e sabaj, tash sabaj herët, vazhdojnë flenë dhe derin teta, në 7 gjysë, kur zgjohësh, bënë praktik, pardon për juve, kur shkon në banjo, bënë praktik, mos me dalë për i banjo së pa marë abdes. Bënë praktik, kur delë për i shpis, me shkun punë, me abdes. Bënë praktik, me ndajt me abdes. Pse? Se pejgamberi po thot avdesi është armë e besimtarit. E prej kujt është i kërcënuar besimtari masi që avdesi qenë ka armë e besimtarit? Prej kujt ku kanë rrezik ti? A i kërcënuar për dikujt? A i në gjak me dikon? Po, në gjak je me iblisin lanetullah alej. Se Kurani thot inna shejtana lekum aduhum mubin. Shejtani për ju është armik i hapur. Ju armik i mshift. Armik, hapur. Armitsin, shejtani e ka shfaq me babën ton, me Ademin alisam. Shejtani nuk e ka armitsin të fsheh. Aje ka armitsin të hapur. Edhe këtë armitsi, kjo armitsi është ashtë i vjetër, daton prej babës ton, Ademit alisam. Allah dhul gjelabët, fët të khidhuhu adua. Shejtanin mos e konsideroni ndryshe, vetëm se armik. Derisa armiku i hapur për ty dhe për mu është shejtani, atëre qysh ti lejon me jetu, qysh jeton, qysh lejon ti me jetu, neglijent. Neglijent i bjen pa avdes. Gafil, morë të të nëzën, del diku në prit i blizit, të bën helaq, rri me avdes. Kjo nuk do në të bashkë 24 orë, të tashna nuk do në mu bo dërvish, si kur do dërvish, a më në vesh, Allah edhe a emrin Allah në pa avdes se përmendi. Pa jo mbaj pejgamberi gjyni, po kone dhe ka përmendi emrin Allah. Pejgamberi me nderë para juve, ka pas mardhani seksuali me grunë ti, edhe ka marrë avdes dhe ka flejt, nuk e la. Kur arë vakti sabaj, ka flejt, u që me parë sabaj në la. Dhe të dërvish të tunët, as emrin Allah pa avdes se përmendi. E shkën cilët të tyrbja. He, pi poshtër bre. Dhe me kune emrin Allah se përmendi pa avdes, dhe me kështë farë muslimoni, unë pa avdes emrin Allah se përmendi, e shkon të dyrbja. Për varanti thojnë këti. Këti i thojnë mashtrus klasik. Pa të nëse përmendi. Pra ndaj, avdesi është arma e besimtarit. Armë tjetër, Kurani. Subhanallah. Kurani është zjarë për shejtanit. Zjarë. Njoni për ulemave, për i thëtë gruzë dvetë, Abdur Rezaki e ka shkru një liber të madhë, hadith, Musannefin, moti. Për thëtë, o gru, apo ma bjenë mushafin, Kur'an. I tha, o bur, a nuk i hafiza? Tha, vallahi, o gru, a jeme, syte mi jënë malzu me i pash kronja të Kur'anit. Unë hafiz jëmë, po syte mi kanë malë. Mirë, qëfar kënatësie e ndinë ti kërë merë mushafin edhe e qëtë para gjokësit, dhe vlazën tonë, Allah i drejtoft, ata edhe neve, Kur'ani, shtë poshtë, shtë.
Ai tjetër e qëtë në Ramazan, në tokë. E është tre edhe në tokë. La haula wa la kuwata illa billah. Fjallin Allah të në tokë. Fjallin Allah të këthiza me majtë. Kjo është edepsëz, pa edukat. Fjallin Allah të mbanë pranë veti. Mbaj men familjen në pej, mushafin e kanë pështil me peshkirin më të mirin. Vëllahi, mbaj men familjen në pej, babë një gjamë në më konë fëmi e mikonë, këtë fëmi të shpisë. Kënatësia jo në me madhja o konë, kërë dojke me marë mushafin atje naltë në bivitrin, në atë vëgjel, duke me ajetë, a dini pëse e ka pështil me peshkirë? Se gratë në herë mundër më konë me cikel, pa cikel, mos me prek mushafin. Kjo në shpitame ka ndodhë, po me peshkirë. Knatësia me madhja jona o konë, kërë ka përfundu babgjyshi Kuranin, me marë dhe me puthë Kuranin, edhe me nagamsu me puthë dhe me qitë mbalë. Kjo nuk është ndonjë veprim sunet, po ti këtu ja umësën dashurin fëmijëve, respektin, edukatën për Kuranin. Kurani është arma dhe zjari më i fuqishmi kundër shejtanëve. Çka ka me të bëjë ty sihri edhe gjini kur ti e ke Kuranin? Prandaj sa më shumë ke Kuran në gjoksin dhe në zemrën tonë dhe në mendjen tonë, ti më i fuqishëm. Ki arsenal ushtarak, ki municion. Pastaj përmendja Allahut o vllazë. Përmendja Allahut e mbron robin prej sihrit. E në veçanti po ju porositi, mos e lëni dhikrin përmendjen e Allahut mas namazit sabah edhe mas ikindis. E keni mburojnë e muslimanit. E ke falë namazin e sabajt, të shpija apo në gjami, merë mburojnë e muslimanit. Thuj ato lutje, mas i ki botë të spi, thuj ato lutje. Për shembull, lutje e parë e mëngjezit edhe e mbramjes është për lutjeve të para. Ato nuk kanë ndonjë radhitje, ti mundesh me anisë edhe më të mëramtën, po prej lutjeve të para është raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabia. Para mundoti e ke fal sa boj, hala nuk ka lind dilli, hala është teri, shumica e njerëzve në gjumë jon, ti po i drejtohesh Allahut me këtë lutje dhe po i thush, jam i kënaqur që ti je zoti im, o Allah. Jom i knaqur që pejgamberi im është Muhammed e zëmë. Jom i knaqum, jom razi që dini dhe theja ime o theja islame. Allah, 80,000 vetë në pejtë coftina në gjumë, ti këtë dua për thush. Që është fa njeri e ti, Allah dhe këpër. Po këta që jonë këta coftinat në gjumë, do të më ta pas lakmi ty. Ti për dush, raditu bin lahi rabba, ja rabbi, unë jom i knaqum që ti e zoti im, ja rabbi. Sabah. E thush lutjen tjetër. Dëgjon me ngjesh çfarë lutje thush. Ya Hayyu ya Qayyum. O ti që je i gjallë, i përhershëm. Qayyum, që s'ke nevojë për asgjë. Bi rahmetike estaghith. Po kërkoj ndihmën tënde me rahmetin tënd. O aslih li sha'ni kulli. Ma përmiso tër çënjen time. Allah Allah, çfarë duaje sabah? Krejt qenjën time, mos më le më korit, mos më le me gabu, mos më le me hinë gjina, mos më le me më mashtru, që këtë do me thonë, kur ti e thush, ma përmisot tër qenjën time, që ka i bjen kjo? Mos më le më korit, mos më le më tërpru. O la të kilni ila nëfsi tërfa të ajinin e bëda. O zëtë, mos le ja unë të pështetën vetës, asa një levizje e qëpallës. Njëherë kër i levizë qërpikët? Adin, njëherë i këlevis, more as kaq mos leja unë t'i pështet në vetës. Me bo robim ju pështet vetës, qka e gjenë robin? Mos vetë qka e gjenë. Robi kuj, robi kur ndijet i sigurt, kur ndijet robi sigurt, vetëm kurim pështetet, Zotit ti gjenë gjelalu. A përshë qëfar duaj e fëqishme? Kjo t'jep fort, kjo t'jep elan me njës punën sabah, me ec, me njës biznisin, kjo t'jep fort. E ke kry punt me Allahun tonë gjellë gjelalu. Një pi ulema dhe Ibni Tejmije the ke sabalokje dhe kaftjolli e më që kjo. Po aj the ke une kure ha kaftjollin ten sabalok kure ha me njëz tonë ditën sa do pun me pas gjdo pun të ronë dhe kry. I kanë thonë e qka hanti me njëz? A që bapa, a qyfte, a bureka? Jo.
Ky burë ka falë namazin e sabahit 2 orë, nuk ka lëviz prej vendit, ty e përmend Allahun, ty e falendru Allahun. Ty çfarë thot? Thot ndonjëherë kur nuk e hajsha kaftjallin mirë, e lesha për gjysë, e kisha trupin e plokështum, nuk më isha ditë me kry detyrat. Subhanallah. E kom hongër me ngjezin mirë, sa problem? Hajde, ku po shkojmë? Ku po ecim? Çka po punojmë? Nuk kam më problem. Se kom marr energji. Ti para se me dal pe shtëpis, e mbush telefonin, ha? E mbush. E kshyr sa përqind e ki baterin. E mbush dhe thosh sa të kam një ditë gat, të nditen, du me dal pe shtëpis 100% me pas baterin apo? E lën 10%, je nis me shkum Prishtinë, hala s'ki mbri, në klin, talshoj bateria, i ki numrat e telefonit, ki me pas kontakte, kanë me tirë njerëzit, 100.000 të lashe, mulle me shku në për restorana me lypa, a keni, që i thonë asaj, adapter, a keni, ha, e me bo me talshu bateria e zemrës. Bateria e zemrës? Bateria e zemrës është shumë më mërëndësi se bateria e iPhone-it. Prandaj vlazen, këto janë armët kryesore që njeriu e mbrojnë prej sihrit.